Tërmet i fort në Turqi, sa ishte magnituda dhe epiqendra. Një tërmet i fort ka goditur Turqin mbrëmjen e djeshme. Tërmeti ka qenë me forcë 4.8, epiqendra ka qenë në Çanakkale. Lëkundjet e tërmetit kanë shkaktuar panik tek banorët. Sipas mediave turke, tërmeti ka rënë rreth orës 21:38 me orën lokale. Tërmeti është ndjerë edhe në provincat përreth si Istanbul, Balıkesir dhe Bursa.